Pelina e ëmbël ose Artemisia annua. Është një bimë e cila zhvillohet shumë mirë në kushtet e Shqipërisë mesme, veçanërisht në zonë Lushnjë, Divjak, Lirë e shumë rrad. Dhe ka marrë prapë mandej deri në kodrat e Tiranës. Artemisia annua është një bimë e mrekullueshme për luftimin e infeksioneve që krijohen nga pickimet e insekteve, por ajo që neve e japim për më tepër është sepse ndikon shumë mirë në zhvillimin e qelizave kancerogjene në organizëm. Pra, përdorni Artemisia annua 1-2 gota në ditë për të patur një trup të bukur dhe pa qeliza kancerogjene në brendësinë të tij. Faleminderit për të porositur këtë produkt, klikoni në linkun e mposhtëm.